E kam vetë pyetje. Pikanta? E pa vërteta, nuk do të thoja, e pa vërteta që zakonisht e dëgjoj për veten është? E pa vërteta? Kur ti je personazh publik, ka shumë pa vërteta. Jo, vetëm ma vazhdo fjalin këtu. Çka është? Një e pa vërtet që e dëgjon për veten. Nuk po t'i s'po m'vjen që t'ash një e pa vërtet. Që është po thu? Vesa është e Prishtinës. A, e Prishtinës, po, që mire ka. Unë gjithmonë paraqit na Vesa nga Gjakova, po... E stanjej, këta, stanjej, bakal, bakal, mës interveno. Që jetoj që 13 vite në Prishtinë, po besoj edhe kam fiksu që jam e Prishtinës. Jo me një të vërtet, diçka që e thonë kështu që t'vjen pak siklet, se... Siklet? Ha që po thëmë që jam e në lidhje, po akon heq. Tu s'dija i qdash me tarë në siklet. Si s'dash me pëlqyra, nuk kom të të pasi. Partneri im nuk guxon kur që në raport me mua të... Nuk kam njerë në partner, po... Nuk guxon qëfar të bëjt? Të regoj disrespekt, skori. Faleminderit shumë, e meriton një Eduard Trokiti kjo përgjigje. Këngëtari që më ka refuzuar për bashkëpunim është... Ka një listë madhe, po... Ka në refuzu? Me keqë ardhje, s'po them refuzim drejt për drejt, po ka qenë kështu një farë justifikimi, ju se këm bashkëpunime me këngëtarët e tjera, që i kuptoj sepse për me bu bashkëpunime me dikën, s'dush me pas veç shëk, edhe s'dush me pas veç talent, po dush me pas ti, mi ofru ati në ajë koncert, ose një shumë të majmet pareve, ose më varë që a kërkam personi. Po një për i tëre që mund ka pëlqy gjithmonë me bashkëpunu, nështaj për një me ka pas që ashtu arsyen se është largu prej muzikës, është Vic Papa, ka thonë njëm të largu, kështu që nuk jem shumë aktive muzike dhe prandaj s'pu du me bu bashkëpunim. Kështu që mund pëlqem shumë si artist, këm pas qef me ta me bashkëpunu, edhe së më ka ngell hatri, me thonë drejten. Për që ato edhe jom të këthy ka popolori, asë zëmë vynë asë një bashkëpunim, veç i gra dasmave, lidhën zingjire dhe në regullje. Okej. Përmendje edhe diçka tha, duesh me dhënë pare, a ka pas edhe raste tila që dhe në dashnë? Po, është normale, është normale që duesh mi u pagu imajin, sepse ata jo më këtë ka një bagaj artistik, që sa vite dhe është si ty ku të bashkëpunon me një brand, e pagun atë brendin ose brendit pagun ty, do më thonë është shumë normale. Së po të pysë kusht ka lypë edhe sa të ka lypë, se po bëhet problem. Jo, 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 jo. Kënga që sa her e dëgjoj ose e këndoj, ma kujton një person që nuk jeton më, është? Atëherë. Gjyshi më kujtohet shpesherë, sepse edhe ai ka pas qef që unë më bo këngëtare madhe, dhe ma ka thonë gjithmonë, Vesa jo në qotë herët e bje vonë, si kur ma ka ndjelë, ta shpoqona herët për me shku në punë, me moderu edhe po flej vonë për këndimit ku po këthena prej muzikës. Kure dëgjoj Lara Fabian, Zhëtem, ma kujtonë në gjyshin. Zhëtem, zhëtem, komo u, komo sëlda, komo në stade si në ma. Kjo është. Është kanë shumë e bukur, ajo. Shumë e bukur. E më rekulueshme. E ke interpretu në këto kompeticionet që ke marrë pjesë? Po, po, prandaj, jëmë edhe kështu që i këndoj gjitha zhanret edhe gjitha gjuhët. Atyre që nuk i dëgjojnë këngët e mija, do të thosha? Është të zgjedhje atyre, nuk... Ska hesh problem. Do më thonë, nuk më vje mërzi asinat. Ka njës që nuk i dëgjojnë këngët e mija, po vi me më dëgju live të i e vjetra popullore. Oke, dhe më thanë, nuk të metet hatri, nuk e që ka një thonë. Nuk të metet hatri, jo, absolutisht, se shia është relative dhe nuk do më thonë që pa tjetër me të dëgju kanë. Do t'i kërkoja faljet sinqert, kujt? Faljet sinqert? Na, ku t'vjen punat e falja, kena pak fështira me kërku falje. Na shta vetëm mamit, për shkak të shqetsimeve, ka njerë si një vajzë e re në tregun është për të muzikës, ka njerë ato telefonatat, kur unë jo mërzit edhe e kom thirë, s'kom pas, s'kom mi thirë tjetër, mi jo anku e kom thirë mamin edhe e kom mërzit edhe ato, këna kajtë zbashku edhe ka qena jo,
një kraj fort, një dorë fort që më ka thonë vazhdo të tutje që ka eme, se të shpërblejt dikur. Kështu që dyrt i hapën njerëzve me shpirt mirë. Faleminderit shumë. Atyre që i blejnë klikimet në YouTube për këngët, do t'u thosha? Do t'u thosha që prapë se prapë dalohet ku shbën hit, sepse hiti dëgjohet në për makina, në për lokale, në për radio në selshohet, në për kudo ambient, ku ka popull, publik, sepse nuk mundesh vetëm me klikime dhe një numër klikimesh me i tregu njerëzve ose me i gënyn njerëzit, që ti kem rriti qka ose jetu esë për para. Ajo tregohet nëse ta bojnë share dhe ta shpërndojnë në për jetës sociale një projekt të caktuar muzikor, ta pëlqenë kangën e këndojnë bashkë me ty në për mbrëmet muzikore dhe dëgjohet ti jetu esë rrugës e dëgjohet prej një makine. Ti elqon radion është prapë në makina e kangë, hinë në klab është e kangë. Kështu që aty nuk është e thanë me gjithësësi të këtë. Ajo është titi, jo, absolutisht, s'ka lidhje. Faleminderit shumë dhe pyetja e fundit. Më shumë ti, jam krenare për veten për çka? Jam krenare për veten për karakterin që kam. Në industrinë muzikës mund është me deviju shumë letë edhe në këtë trek muzikës unë hala jam aja vajza mirë e cila e ruan karakterin edhe vazhdo me forcat e veta me jesë për para. Sigurisht me ndimin e disa njerëzve her pasere, cilët i falenderoj, po e falenderoj vetën që si më dërzu as njerë.